çka është teknologji? Teknologjia është gjendje. Teknologjia është kjo teknologji e ti. Kalzëm ti mund kurën e gurët që sëtë pëzojnë a bam bam bot ku e gurët që a bënd ti pa teknologji, lumë krejt. Nese, ku jena, qësh jena, vëllnet, a mujte analive? Duh. Edhe ty s'pëtra atën teknologjia. Gjithë do kabla t'u mund u dikonoa, zët me mujnë e ditë mu bo ketë bota wireless. Ma shumë si kësha dasht vetës. Qa po përni me gisht aty, rato në bijat. Që salta, ullë në dikon. He, mirëse në ardhe shpak. Mirëse në ke ardhë. Në safiri jon e, në këto sagën e re të podcast-ave tonë Gjenc ma prisha për diçka sport. Ja, ja. Çe çe, veç ti dëgjosh po nis më shumë se këtë na e thash ai tek ai. Okej, okej. Nëse për rrosi ku i pak e ha mikrofonin, safiri jon i por Gjenc Berisha. Gjenc Berisha, lutem të mirë Gjenc Berisha. Ja, s'po mund të rrot. Me special efekte. Unë jam kanë. Edhe shto, veç pak që Gjenc Berisha. Nice. Okay, shumë mirë. Unë jam i knasht, unë jam fort i entuziazmuar. Gjencore, me të po ty vajt gjatë ditës, na bëna muhabet, hina pej temës tem, hina pej lluga, hina në lluga. Edhe bilekit herë të shudzojnë a rastin të gjizojmë na i sen më steljona më nashku për. A, peqa bani. Si të më plas. E ka pullën me prejk me nalë, shkon kitë kapon. Tank, si kur përfora nalë e televizorin, digitër unë në qëto e ki, që unë në nëzirën pishtë kjeri. Kap. Ke mirë që nuk bëllë bandera. Qek për ki? Në gec, unë nuk e ku mushtru ki teknologi ti visa e ke pru. Po ta kam vizatu, si hieroglife. Si që pak store, kur ti jep ti shka të reja vish vepron me instinktin e parë. Unë e s'kon qef si ti live teknologi vish kablën. Dlak, ki bja bënë se një halë e jem e tha, kryte ta me kompjuter po, edhe ka nëzirë treshën, kru, dhe ja po papapapap, zisa sen e ranë. Kënë zimi se na irë dhe. E, mi së gjitha. Se metë me teknologi që të po. Ja miru ratum, qëta shena mirë, qëta shena lezet, edhe bijat përshkojnë live anena, vullneti për akshyr, shumë mirë që keni me thona erë ma vonë, na i sen shtoni dhe shka përnoj shkru në atë në tabel, na e shumë dhe ju injërojmë, okej? Okej? Okej, atën... A, po, okej? Okej. I love it. Shumë që të cena Bruni Gencin sot nga ka pështu, dhe me thonë edhe për majnë, ha? Qifësha Bruslina, që re Gencin. Jo, këto e kom... Yes. Që zakonish gruja në vesh në gjyrë të verë, së sa të në gjyrë gjelëzije, nuk e dip se... Adem vlam për me vesh verë. Vlam, dhe më në tra në otë. E vetë mi janë gjyrë që kërë shonë me bleja, dhe shka është në gjyrë verë. I like it actually, s'dip se se dhe verë dhe dyqysh pak qëtë ma pozitiv, no? Jo, kurrez, vish. Nga u diku gruja se kësha vesh kurra. Shaj da, po do t'me dollë tani në majlës triave. Mosë me i ka e me shqit. Valla, une, kur pivesh i tesh atë e brusit, do hisë po mdojnë. Une s'po kam qa. Ja, po do në me sakrifiku në gjyren, ose... Ama I like it, actually, kësa herja pas ka qëllu, po mbëlqen gjyra. Apo të të gryja me shku mu rrugenc, me shku mi prej flok, të emisiona, ta bën reminder të ngu. Qaja, po më pëtëm, edhe njere përmena dikur me një emision dika, kësë me kohë ngrot, na këshëm jetu në paketa, edhe ishëm dukë si në gjungull me kohë, si majmuna, si arusha. Për nështë ta kumë dit, a ishëm kohë në happy? I don't know. A i kohë dit, sigur të ishëm kohë në happy, mësë po pëdoll. Gjithë këtë investim për grot. Unë pëtëm, sot paketi këshu po që të podcast, po që grot tash, hajt. Ja nëse kalzova që jam live anaj sen se tani më ngonë më qënë mesajra, mos tuj kështu thuj e këto, shto janë një ëp a zonë e dikon a bëdin. Se shto... Për të qështë të të bua. Ja, si kalzova, e kom një punë. Da më thonë, Gjenc Berisha regjisori nuk është fakt, po gjithë jonë gratë jonë regjisore tona, na jem regjisor të filma. Na, bujna filma me, da më thonë, me inspirim tëne. Dikon do të mu inspiru. Dikon do të me marrë në drama, me inspirim. Bo, qështë, ajtë pa qatë është, pik drama për mbryshe. Qka do me bo ma drama? Kjo, ketë, i në dronë, ketë zhonë, dhe prapë, se lëpë, stilë, keme qitë një farë, pik i ketë dashurini. Gjeta me dashurini, skil dashurini. Mi dhonë tension për me të për cilë njerëza, bedin se nështë ta na kishim shku një... Qatë i kam jetë motivit, po di. Ja brej, ke poti filmat, edhe filmat Arnoldi që janë komplet me dhunë dhe me automat, me AK-47 e tjera mitrales. Atë gjithë është ky Arnoldi të eftu një qikë se ku pato, zbon tani s'ka pëse me gjukë. Dashni, dikon e kanë, janë i teze, janë i dishka, dikon, pa e dashë, s'ka shonë, sa vë dhe. E ki pata bujnë... Këse në space bojnë, këse një njëri apet dashëruat me një dishka e gjeni farë objekti qëta. Këtë se këmë brinë, nëse nuk ish pas grona, s'kishu pas nevoj me luftu. Dhe që këshëm nejt. Qa ki nevoj, më qumë sa ba, hajt, se gra s'ko. Qumë shtinje me nukëshet, zakonish afshet, gjithë duft në dhezën për gra. E, pej atëherë, Helene Stroje se te që apë dhjune. Që Helene, fa ta me. Prej Adamit. Qatë të regjime që i këna lindu ka pak. Prej Big Bangu që aty në shkonë dhe një planet tjetër përse këna vredu. Pej Adamit dhe Eves, edhe që shkje kje tjetra, Ive Nadum.
Si ka lindë që ato mi konë shumë mirë, konë të ne. A gjithë që dënëm është ti luga, veç unim martu mjën këto. Veç unim martu mjën këto. Shumë keq, asë ku lajva, dini nesër, dini nesër, vetë pini kafe. Lola, vjen me pini kafe, ju dy pejt. E, a pe gjenë, si kemi në emision. Unë e ku me pi kafe. Di që shkëm të shpijat anë mas këtuit, se atë të bërthjel. Let, let. Jo, s'kem qa më të bo gjenë, që re këto ideti në e ke dhonë vetë, para se me artu, në i kalzovi shto tema, dhe i falni për shto sen, nëse që shto s'po duru në gratë, që që na veç për përthjel dhe mundëzimet e tua. Ja, unë e hangra njerë forën, që shkovan me një emision dhe shkallan vetën, apëden, se, faktikisht, të mund zingjiri që asojnë në gjarës ke tjo, që më shtenet atër me bogara me babalartë, tani, Mindru Pelena po më thëshin hajde dhe me këshum, edhe halau para, mytën të më thirë halau, zdi që më ka dalë, ti se kujdesesh për kësë janinim, për smir, e që ato tani po blasë, halau ma shumë grujem, që është ty po tire me full për... Ate që të bëjtë si e i mirë të pësane, jo, kështë i mirë social media, do këtë që për lumë... Po, po, marketingun e kam mirë në qysha, bëllin, stop, fap! E shes vetën mirë të bro. Edhe vetë edhe, abden, se gratë, abden, e kanë shtire, e majnë, E mojnë fëmijë në barkë, apë dhe në në mu e këne, thashtë që thashtë, e në të e të pru pak që të punën, sa është tire këto, thashtë, po të kalëdhe perspektivën temë, thashtë, pa e në që mu kërkanë, thashtë, ato e grujame për në me, e mojnë në në mu e në barkë, me ato hjekat e kitë, po thashtë që 4 vjetë në qafjën të e mojnë, që të gëmbo, thashtë, apë dhe në. Si të tim drejtë të bobi, hëtë të bobi, oh, apre. Si tula ndur, ta vëqesh atë vetën gartum, një, dë, tretën, dyqysh, më nëshme a gjithë një venë, a bëdhen. A më qërën, thonë pash deshta se përmenet më një ki tre, Vlad i ki tre, Rusha, nuk e di që ke rritë, nuk e di që ke pru, se cili, më thash, e më nëjë shamë me pas mundësin, garanti me kompiteri ke maru, gjysh jeti, dhe më do të marë një linë, linin, edhe i tretë s'pja di jemnin? Liri. Me tre dhe printeri, ka dhe tre, ta? Që ata dykon kalujt njoni kështu një. Si në ka programu mi njoni që të rshit pak, e lirit ja o zemrit. Po baj ka pak. Liri ke i vogli, i vogli. Po po, liri. I vogli me biciklet që hype dhe mo, atë vëzhë që knaq, ke surnal, ke I love it. E pa, me to e pa ta mësun, atë në ma bëshin, o, ku ku ruja kryt, atë në se një këtë tavolin, ose e shpajshë, si vogli e pajshë si magnet, atë në, ta një të shak, ti dush me arru kamt, atë në ruja kamën, dorë mësë të thanë, se për kjo boj mën, për një me, të ti si të shë në e shkallë, dhe shë kamët, mësë t'i vëranë. Ja, zemë, bro. Dhe shë pak, kur t'a vërë dhe vladi, e rrugë t'avullin t'i e nga, na të shu, e vladë. Unë orë me gjithë një arsye me përdorë që atë farë biti, se unë knoqë, po përveç pak, edhe një këna me t'a e përdorë. Hajde. Pro, Gec Berisha! Jenë shpinë tonë, shpinë tonë dhe një. Po, po, një, shumë që. Nëse e bujnë emision që ashtu pak si më bombastik, në angujnë të anë në për kjerë, po nëse se bujnë që ashtu të anë e beshë në shpinë, në angujnë njështë. Sko, kështu, jashtë kjerë. Kom qep me mungun kjerë, dhe shumë. Se, po një me po më t'inglonë zonë e mi, se kështu zakonisht. Ata që më njën e denë, bucullë e denë, shlapat folje, dhe më thonë, gjysën e fjallë, veç i pështy, gjysën. Ja, gjenë të jetë. Po më duke që po folje meqëm, së rëzit. Ta zemë. Nice. Më të jahëm për vetës. Keme pasën si me nguë me po, ma sa ne me mosha këna shkëtu, po. Jo, e di se, ja, ki mua abit inteligent, më përqenë, ki mendime kritike e tjera, tjera, po. Na punojmë që një kutë gjatë bashkë edhe gjithë të knasim e punu me ty edhe e ki humori nivell edhe ke bo një 100 milion sene më nëjke se të besnike me të gjithë me të lypë në LinkedIn LinkedIn ma letë e kom marrë në zyre me të vetë që kalë zëmë të gëndë që ke bo sa me i online me të gjithë dika se së dija s'ka mja majtë na e na si shosh një gojur abdin me thashe thomet e na funksionën a të thashe thomet a e në gjysën edhe më smukon shumë të vërtet a pet tin pun dë shush mi përdojë a po se kjo e ka bo këto se e ka ato Jo, lova me tim lidhën me agjencën se shumë kipër. A dhe çfarë bën Genci kur e çon CV, nuk e çon CV-n me email, po e çon në shok vetëm dhe shko fal për mua. Kall zaja u çnë çfarë bëj. Për bledhë bi çfarë se asum smoj me antë der. Për shkurt të rregullimin. Në gojoraj. Oha, e unë në shitë dhe janë në kinë, se mas publik për ja ka njësë në 89. Më të salla bëshkëm i kaldu një anë që akumë punë. Se vërë të prezentoj një dishka me mani flipchart. Dhe vëqë. Vesh një flipchartin, bjetë në marker. Unë e janë njësë i fulli prezentoj, pa me gëtë zberish anë një regjisor. Edhe bujna pa në të mihë më sene. Kur dushe pregatitëm performancën. Bash. Unë duket se s'ka nevojë me prezentu Genci, kur e qon dikon veç e qon me kallëzu orarin kur është i lirë, se e njofin kush o Genci. O, kote kam pasha zotin, ketë orarat jashtë kërdej. Seriozisht, kur të mlesh orara, apet
Dyqysh. Ti e luli unë, shumë kuku thëm ka 100 herë do na më siguru, okay. E kuplonja 2-3 herë më prit edhe u gëzesha pak në veti. Kështu tush ku te gjenci, ne thesha mu dhem kësa e lash njën të prit, më masnej mu kujtoj ishin mua tu. Fikat e mija, dhe isha nash për letë mu gëllet pak. Tja këthej në amën tjerëve. Yes! Më të nëllë qëta se janë isa e njerën e shkune, ma bëllë mama ato, falja e se të mërë me tjeti. Une bashkështë të mënu gjithë se një me dytë, e di që dytë jeni shumë busy dhe në të na undë, po cili ma shumë si kini dalë një tjetërin të akim? Gara, Antone. A ma bane me gjeshta? A vrejt në tala? Ja, ja, që në takimi dalë, nuk është të vërë. Ma laqë, ma drasuve që kanë të. Ma drasuve. Je të akum gullonë, së të makin gulltim. Se më të akum gullonë, a u takum, ishë pas ke harru. Po nuk u taku më ngjes. Po do të thonë për Vanesa Tranova, po ty shkon po, Vanesa 4 orë thonë. Ashi më ngjes, shi më ngjes kanë 8-9, 8-9. Po ti spindrohet orari pi Amerikës sot do, siç ajo von 5 qoftë, atë 7 shkruan. Po bëlum ki kush. Na jena kështu të ma populli, ma kështu spontan. Po më na pas për shkruaneve me kafë dhan kërmilla ishim kon. Serioze se shku ka dalë. Edhe ka. Ne ti më ka zgjumë edhe. Do të thashë rroga zjem si tu shkus. A do në krym pun, mrim dikur. Po se bëhet pavarësia viza. Ai ke pa na tutun, tutun pishiu do të fix. Si më kam pishëçeri se të shojmë shin. Ikë të po shkri. Ja si krymat. Kur kush në botë nuk tut më shumë pishiu se në Kosovë, trishtem. Ku ku po lëgë të vjodë atë. Mos e des, hinuj. Çe për shembull na hini uji. Po mirë që e përmenë në shihur, se marrë dhe për që të diskutim, këto e studio të reja që të pëshin në publik e doshën, këna investu pak, e këna bërë nomin, dhe... Pra për na inu, jë. Këtë e këna menu, për shumë se këna menu. Këtë ven e këna marrë për i gjenci, gjenci a ka shumë e qero, po ja ka njësë me na pikë, falim dire vëmnet, edhe po më dhëtë, me bo si kërë Mr. Miyagi, aj Daniel San, që i pikë shpia, edhe që kjo kove një pi 16 kove tjera që i kanë... Ko ka musha, nice. E di, ke pritu me investu në pluq, beton, s'ko, edhe po dhëtë tash me marrë me... Po dhëtë me investu edhe me... Di që të i kina birat. Se o ka na pikë edhe bile une me qizë me nesër kome ofë. Ama po pe katë pa që dëshysh. Po jo, pa e vjoj me qizë për qajë. Që të dorë që në bidon pine. Po dhe u i mirë, gjenë, se dhe plaka dhe Po ma mirë, ma shumë lutë në mos me rashi se mundrejt. Se do të mbibre, do të do të me pritë pra mbejë. Okej, po dalëm për i shtujtë dhe për këthejmë ka vera, di kur birë leshtë, për kësë nalë i shtupull me leshtë, që ka të pikë në montarë atje. Po të pikë në montarë. E thiri mjeshtër, i thu po më pikë ujtë, ta bëdin edhe e thiri, i thu kur pelanë, e thotë pramë, ta e djenë dverës të vjenë, s'po pikë, be mirë koka, që është kemi pritë? A ti që ka i thashtë, se dhe tu të thashtë, nëse zhvjen, thashtë ka me qitë media, dhe për duar e ka njerë këta, dhe më qesë media. Ta më zvete, zhvjen. Për nëse, e të faktën për ta godë, për vjenë këtë, dhe më dhe për merë një... Ja, që në mirësillën e kena një venë, ato e pedim këtë, na se këtë jena të kërë, më vishë që ata kërmile, këtë vëshë të kërë. Falë po, zotin. Po, ta kanë dy me ardhë, ura gjoshtë të stadi. Jënë vonu për që rrugës. Ej, jena këtu veç hojna mut, edhe sene për na pregadit që edhe gjenë, se mi du drejtoj, ka të shumë pjesa serioze. Në ko pjesë serioze për na pregadit e shumë, hajtë të këshurim që kjo në farë podcasti, unë akone i farë rje dhe anaj sen. E unë i buna, gjenë qërë, unë ta lecoj ty një pjesë të fjallës, edhe ti e përfundon me diçka. Edhe unë veç e lexoj ta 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 edhe ti ja fut në sen diçka çka të vjen momentin ramos ja, bën me zgat. Ja, nuk mas ja nisem me folti të shlirshëm çush po dush çat thush kam veç kam me kthy me sen. Ja, nisem zor këtu nuk ka bile unë të çfarë kështu kanë atë. Ta përgatiti këto në sa me ta panchap, nëse zdejt forja unë tan ta pucite. A, do të thon te forët kështu me. Ja, forët s'ka nevojë se zez drama po çapo diu në tragjedia, ça dush bash. Shkojmë. Okej, gjet. Sa herë dal në balkon? Po. Pshurna. E di të kena po këshit, kena mira. Skifa. Gjetë, e goti. A duna me spjegu pëse se si dyqin ma aftaf të balkon. Qa të të rogë, dyqin. Në vaz qedhe. Dhe ka një farë lezeti kur ka shura ramjet lirë. Pik më bodh me ditë edhe femna ta dridhën qashtë. Serëzit. E ju që ka të tjek, a ju vjeni farë... Jo, aftë të gjeta një sen në rritëm të moshkë. Gjetëm, dishka që ishë moshkë të kanë. Jëse që ka të dalin balkon. Që ka të nuk dalin balkon. E, këtë s'mujnë, ku shmë pëshurë të për balkon. Në me sakë. Ja, kja nuk të ashtë në vishë balkon, po kja dridhën e vjenë dyqyrë gjithka. Mujna për në me mujna më pëshurë gjithka. Edhe që të privilegje kena, në ashtë ta përqitat, mja njësë feminizmi, mu që unë kam dhe qa puna, qa puna. Në fakt, pa ta vrejt, një nësa në konë shumë interesant në Hollandë, me një festival që i këshim bo do të toalete, po që i vinë kështu si u lukë, po të ungu kështu si në formë tyllit,
edhe family lëshëshin pak pantohet edhe shkëshin, dhe më thonë, dhe veç me rame t'lije, dhe më thonë, ato ishin kështu si, si doj tuba. A, dhe më mësë modeshti i fund. Po, s'ka nëvej modeshti i fund, dhe bëjke pak si në kanë. Brek te për mi guqi tu, edhe veç jenë atëvar sene dhe, po. Edhe për takë një pivnejshe kufjet një një nullë, për të më qëshë. Hajde ti mund t'ja dalësh. Se di, po, që për tash nuk po di vesh. Për fauna është malet e kanë se kur s'jon përgutna. Gjithë janë përgutu fshur. Gjithë janë përgutu, nuk e di ç'ka na ashtu, ta den hash këtë kry. Po gjithë kur vjen çtë zonë kur bën la la la. Vjen çtë tani e vrenë me ndryshim zonë që e kitë peru. A la la la. Unë ku vete gros kur ti. Te heki. Harresa, har tu e lënë as jo. E ja vetëm që hinë ruj. La la la. Të çes. Te gratë ku mbreçi kur ti ka fshur, a duhen me deka, tani ti kur sa ti të çopo aty ku të. Ja mupi, mupi. Ti shup, i përbin shurrën, unë nuk e di. A përbin shurrën? Vesh po. Ja mupi. Unë kur jet. Ma pa sistema avullimi e kam po. Yes, sa ta ka thonë ata avullon si drejt. Shkëse jam çaj çoj për vesh. A vet në këta me avullun me të shkum. Na kem me të shkum. Ose ne vera dal për dierse, do të thotë. Vajde pitja të të sejnë më vëllë. Kosova është shteti më i... I dashtën. S'kështë të talon. Vrame të shka pozitive. Vërë se zgudzovë të adhe zë vështetës. E pora ke shkretuve se e poshë e nolle vetën. Mësë ma vetë shpesh menimi se se kom. Pri zemrës plas njëri nuk më gudzëm. Ok, shkojmë me dy të menere. Tretë të ashtë fakt. Jeta në Kosovë si jeta në... Plazh. Gjellë shek e ki. Ja ki shek për dilit. Ja s'ki ku mshefësh. Ja ki shek për burgjit. Ja kreditit. Për diçkafin shek të vijet. Kënë mëni. Ja s'ki ku shnejë. Njështë stafta të dorë. Ku kreditit ta shekëm me ty. O të co po bofshe atje ka stafi. Se këm dreqë mirë. Tabela pykja. Qa kini shkrua? Okej. Tabela. Po komentojnë. A është ekspert për shi shu. Eksperti shiu. Është eksperti shurrës. Po, po, Gjenc është eksperti shurrës. Edhe nuk është vendi. Hajde Gjenc, më shumë na fol si ekspert. Jo, po domethën kom kom eksperiencë më pshur. Domthon, po ne më kam shumë eksperiencë më pshur. Nashta, më më thon sikur njerë që kanë, si më thoni, kom punu 20 vjet në kamion, unë dikon 42 vjet jam pshur, kështu. Domthon, e njëm mirë. Po, karon terren se po më ne tan kon punën lëvizje non-stop. Nuk është që zyrën pak e përdor. Jo, ta man puna, bilen, ta din tani të bot, se tu pëshur shdo dit, a ke po, e ki një farë kohë, kur shkon, banje që s'din qa me bot, tani anis me këshyr, me bo figura në zalë, përshan të dje. A dhe pse shqitarë ju dalin e mëride, se shkojnë më pëshur, e tani thënë, aj tu, na krejtë se hiti shkan telefon, e tjetë telefon, e jep zore i zë, jep zore dhe që. Edhe vesh kështu i jesh që aty, edhe që aty, edhe vesh kur të shesh shqitarë ju këthy më rapsht. Po, qërë, na dhe më thonë, këto guacat të shurët e reja na kanë dalë që një një 20 vjetë, na që të na konë cutë, se përden, e na mësu, ta është shumë rahat, se rezështë, shumë rahat. Pak të qëtëheru konë ma mirë, se ti përmeti e ke qitë zorën super, ta është jenë dhe skuat i pati që i qënë komë shtu naltë edhe, edhe qilit kanali super, edhe, po mënej... Ma mirë me kërë këna posë, 10 metra larë, ki bada aktivitet, ki lëviza, bëden, e ki posë, u konë ceremoni me shku din banja, ta është u bada diqysh... Ta është me pelina. Ta është investohet në shumë, a, e kom një një fjallat mirë për në me, qëto, të ta është... A më duket një plakë ka thonë, duna më kujtu. I kanë do fjallë të meq me ata tha. Cigare, adin tonë kone, ozë më pisi kur të që qitët jashtë të dirpi cigare. Cigare, abëdin, tha për para, tha, kena pi duan mrena, e na dhi jashtë, tha tash pëdhije mrena, duan jashtë. A duan, qitë. Me shumë e mërdejt, jes. Ja, një që kekë, s'po kam një asi ha ha ha, po që kje shumë na. Shkëm e të katërtën. Gent, speaking of qafulle, ma për para ha mutë se... Se mot. E mirë, tek miks, miks të mutë gjithë. Mare, dëshëm qërë, dëshëm interpretu lojmet, e vështë të lojme i këmë shurë para njave. Hajde. Edhe lojme i poru pa të konë është, letëzohet, më në për letëzohet lojmen, është një pjesë ku është e thotë, edhe ti e mbush atë pjesë edhe unë e vazhdoj tutje. Po okay. Ti masane, lem ta lexoj njëherë kokë. Vetë ta kalloj që për lajme po dorëzon ason shumë pak që i lajm. Domthonë na 70 vjet e kom hek edhe televizion. Edhe unë çashtu një si till sak do të. Mos i dhanë nëse ja futin ai sen kështu diçka ton. Jo lajme TikToket në fakt. Ma lajme TikToket. Jo lajme po vish apetin titullin e lajmes. Guest the news që lajë. Flora, nuk kam TikTok, nuk është vërtet. As Snapchat. As Snapchat. Dushohet se vodi një
Në Korrek, policia arreston 57 vjeçarin. Çka ka vjedh? Çka ka vjedh kjo? Dëshohet se vodi një veç. Veç. Mirë. E jo diçka tjetër? Aha. Aha. A është shtrajt veç të dyshë takon apo? Jo, nuk është shtrajt, është mesatare, diçka më pak se viçi. Duket me 5 qase i blen një veç. 5 e të provo. Po, po, po. Ashtu me një 2-3 bërë sa modeli. Telefon. Jo, sa është telefon. Me dy rrota. Bicikl. Fakt ju ke lajmi vërtet, ha? Lajmi vërtet është kjo, na vishë me ashtu lajmit. 57 vjeçari ka vjedh një bicikl dhe e kanë rrost në bukë. Ja? Ajo më bërë rrost, vesh dëshmi një rrugë. Po si një rron bre merat bicikl, ja fol, bile e thirë që matën, bravo. Qënë që ai 57 vjeçari? Po edhe gjynal, abden, edhe... Në stanë shteti, jepin pare, thonë shumë mirë, merë një pleshtë, jep një bicikl. Po kjo sosh lajmas, po dishtë, ata që e kanë shkru, që to me ta, abden, pas... Me ata ki zekli. Me ata, po më bifat. Oke, që e dyka? Që qa shkruin lajme? Yes. Rreth 100 gra punoni në serat e, thot, në berat. Në serat? Berat? Në rreth 100 gra punoni në serat thot, e... Thot, dëmë thonë që duna e mush, thot, se thash, se kështë specat thot, kështë të thonë. Në serat e kujt? Serat e specat? Specave, a, serat e specat. Me mjëllë. Bereqet është, po specat nuk janë. Po, qatë. Rreth 100 gra punoni në serat e, në berat. Qa ka më berat, edhe veç gurë, po? I kanë arrestu këto gram, duket. Se në është një katun tjetër që i marun që i milën që se... Lazarat, ja? Ah, kanabes? Serat e drogës, po! E, me sera, po, ka... Ah, va, va, serat kanë... Kanë avancu ata, bëden, me sera, me këse. Ke para dyave dhe këto që i kështë në arrestu ato gram, da po, ke në media. Edhe diçka e poshtë i falojme që i balkoni për në të mërë. Po, s'kanë fajbe, nive në rezervisht Qysh jam me kanabis nash t'i keme flejt? Nash t'i qohet, bile nash t'i kaj, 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 bëdhe. Jo, vetë, qa po bën? Tash mës të rritë, vish, po një me më ty mos keme dishka, din, për me pajtu, tani, unë, se moj me në tonë, po tani, moj me në të vla jam, maj vogli, a bëdhe, kur, aaa, dhe keme plasit, ty moj këtë lop, utrull, a bëdhe, se rezisht, o zanis kjo nike, që shtu? Kur, dhe që a bëdhe, Kjo është se na ka bosh na kanë ty mos. Po di ku është efekti negativ ta, vëdin. Ma mirë se sot. Efekti negativ çe. Ja produkti. Pas ke më pa ty mos. Na ne lulim. Po po po. Na ne lulim pak. Po po po. Perfekt. Flani e vlad. Valla ila ka dikush që do të më na ty mos, më na sen se më të shtesh na botu veç me lëngje. Të garant ato gratë të shkrita e kam pos për që ato valla e kena për një pa bëdin Bëdin që ato se e pam në medit që kanë arrestu, po garant kanë dita një muarë së tu Nej, se këko a lejt Po, pak në interesant se për mene, ti martu në po Kalzona ditën e martesës di shka interesant që kanë tohë Pse ke shku në e të se? Zdi, me pledish Ava, ava Ta shëtë gruja live E, që të cena këra po investigim Fakt, investigim Ka, ka Dishme ditë lojme, që ka ndodh Ditën e martesis Kur se divi që kom povi Dishka zdiqa Ashtë me kërë Qëra atmosfera mirë me shëshnje me kësit adin Po Edhe Duke e nikon munges alkoholit Ashtë qare se zgatë duke më rupja piket adin Jo, pësu se pim dishka po Së të prit keme shku deri në ven Qa puna që në darës ma vela, koku Abdin se të shkon, ketë këna që vish ty të harrojnë me tru me angër Ty harrojnë me tru me pi Vish të jetë Do këtë vikti ma madhe në dasë më është vetë qifte Am fund ketë i pagunti, am fund të Ty nuk shërbejnë Por nuk është darës ma për ty është për ata, ata më këna Po që ata dhe pëtëm, të kësha ditë që ata unë me që ma herë dhe dita ta Kujna do t'ma për ata, mi si në në pashko me vli Për vetën dhe me fi Shkoj me qishë të temënë Edhe s'di e na ta shina Kur hena ato dyqysh gjitha të rrëdi Dull një resiveri o dishka Dhe abitësh Se kjo puni ka bajki do vjetë Adin e para 15 vjetë Dyqysh kur shkishë me të cëtë Do kjo si me shku avdim Për para ku e shku në shkop Ku po shkoj e na kënash në për Ku po dalim sante në qendër trektare Si qaq kena dit Kena hunger ka një McDonald's edhe kem që edhe të shkonë në këtym Adin Tani, zdi, kështu më tërke babi jam ato Gotë të më gare, që ndasëm Një bënë ndasëm, të mësa fjetë nana zdi, kërëm shkut Të ka pëjt ditë Të eshtu E thrasim qiftin, jo s'ko ka këto E thrasim E fi që para me shëtë u marrë me konktarime Pre se ta lasë u arë qiftë Më si kamera, pishmonaj se Ja, se fulla me ta Qëta që në ka vinë, veç
Dishka. Ai lavet që e nëzhej para praket që ke shku kini marrë alkohol, se më ka të e vlora, thaj në lanit e zëm e pi pak mund zeta para se më shku ndasëm. Edhe shumë ki drejtë se shpesh, ne, dhe kur shku në përdasma, mu mas shumë ti mëdhi më të qifte. Sinqerisht, dhe më thunë dyqysh edhe kur pinë edhe kur hajnë, shumë dyqysh, edhe roli kërësore të qifte. Qërë, adin dhe më thonë, është, se të zakonisht ta ki po ai që marrë të hotel, në parë gjithan që tos është nuk e din atë eksperiencë, gjithan që të forë, abdine, veqe shëtujnë, dika, këtëse që të bënë, që të ndojo, edhe nështë ta dytë në herë anë a forë, se të kaj se bëbëj për këta, abdine, po, për që pe handi kështë tretë në herë, i ki kap për Maldivet, ja o që në ato një email tash një ase urime në Facebook, po ti qysh, a i ke po një është ta bin një zarf, ose po sajnë darë se mishtin ato një 20-50 një qene tjera ma shumë, zarf, bile po mdo këtë 20. Që ta shumë bo të rendaj, se për para ta bish një piktu, një bombonjir, adin, të moshke një kështë. Ta një kështë i tja, du i ke po para. A i bombonjir u sel në më thonë 2 vjetë në për familje. Ja, po ma e keqa se dikush ta ka pu, se dikush ta bjen, nejse, më kanë falim dëru, se kërësora, sa do si a kush ka kaldu qëta vlora, ta ka kaldu qëta për vënis në kësia? Po. A ta ka kaldu? Ka kaldu Besniku, këtë qërë kjo me Besniku, se kjo është vlora. Një parasit gjenore, gjenës ka dishtë me ditë kaldu, që hajde. Për një motorë më kanë martu, më kanë thonë, martu e ta bëjë motorën. Edhe ti pas ka si baba i lullit, hajde kaldona? Kaldu janë. Që ta së përdeja? A jo, baba jete ka, nanën tonë dhe ka shu e ka marrë motorën ime. Pa, me motor e ka marrë, e ka marrë, zdija u konë me zastava me motor, veç e ka marrë, po veç se dija ka marrë shpërblim për që e ka marrë. Jo, kësë ka marrë, genësit e pas kanë primtu një motorën nëse martohet. Pa, dhe ty më të motivu për diçka. Po, me veç. Pra, pe bleva vetë motorën. Apo? Se pja galdhe thash qabo, tha, adin babi shtu ma premtoj motorën, tha martoj, a blim, ta gjerë, ta. Kanë mashtru. Ani, tani thash nesër mën, kur martova kit, se një par, as zondra, as kur gjatë drejt, me të motorit, bab, motorin. Qfar motorin? Qko bab të gruja që e të bob? Qfar motorin? Bab, ku motorin? Qfar shë burri martu ec. Kapi graj gjerën. Qfar shë burri martu kapi kër. E mashtru, muqken, ka bo muqken. Ani motiv, tani edhe me punu, me mri vet, me bo motorin, vet tani. Hajde birë, u dheqe emisionin. E kena, po. U dheqe emisionin të e ki për shamu stonë. Kaldona gjenë se pak edhe për vojnë tonë dhe me paraglajdje mirë. Po, në kaldze e bjora, se tash bjorës, ana do sene diçka interesant për gjenëse. Në fakt, e pëtëm edhe stafin tonë, po shumë po dojnë, nuk deshtën me qilë diçka për ty. Ata? Në po, për momentje, herë në parë. Ja, paraglajt, dhe më thonë, ekstrem jam knaqë, edhe pse, abdin, vlora, kur vjeka ato, ose dikush, se qërem, kur të eshet, dikon, pak e është një farë, unë e kom pas një tut me hypë nalt, edhe pa të avri, dishka me televizion të punu, unë kanë të maru, bëllë, me dhe që kem, hotel Svisja, që është kjo, edhe pa të hypë nalt, dishka për një antenë, edhe vëpë, veq e pash vetën që shumë, ja, shumë më të qa, tash kam probleme vetën, drejtën paraglajt. Qërë, fasene. Ja, heqesh, du më thonë, heqesh, tash, të dim, palidhjo, të veqo të të shakot, nuk e disha pse po tut, në akështë të bëdin, pinalsis, kur të edin që s'ka shonë, sa me zgatë krytë me të rabdin, po gjithë që shmenë rrë që dysh, kove më gredi, kësh po është mërzu. E dhe thash, hajde, po prevoj paraglajtën, po, nuk kesh që po ta heke tutën, po tjetër ndjen, ja, ja, qëfarët. Po të pilles. Halot u dalat, të që ta më balë kam pëshur në apitute, se s'ka rova me kalëzun. A përse ta paske pas të shatë, dhe të motivon. Thash pifte. Kur në pështon që më rashka në mutu. Jo pifte upte. E dhe ta, po, ta një pa ta më provu. Po, ajo u konë kesh për vlurë, më shanë se sarën pa i këtë dyshu me bëjnë. Po njerë ke me të një lisë më duket. Njerë, njerë që më ka po dikërës, sarën me të lisë. Ej! Kemi jetë me glajt i vjerë në lisa? Që shumë, ato janë kështë, ato janë... Përdeshme. Përdeshme, se... Qëre, e ka një regull ato që gjithë, sigur me thonë, sigur në auto shkollë, kur shkon kontrolu këta, kontrolu ato, adin para se me pone gjithë e gotë shumë. Ra, dhe që nesë shumë, asë këqirë shumë, bile... Bile njerë, në gjithë njëna ka një dofa gara shumë, na... Edhe ideja e paraglajtë të njerë e qënë mi krye, mu shajra ato, abdën, të anë shlirë njësë, se po e ka ato deri, sot e qëtë paraglajdin me kry, dhe i sa të mushet aje, ta një njësësh me ta, së të manë. Me të shku për para, dhije që të bjenë, me të mësë më kanë shumë i mosh majer, dhije që bjenë, e në drejt për kodrës, sa se këmë këtyrë, shtë, së më pritë ke. Kukë, ja, më shfara, u ka pa në ndisë, në këse, po, prapë, në qa që i gëtë shumë kete, e be, në alu be, këshyre, be, një dy sekunda ki punë, këshyre, e, adrenalina s'ki parë. Në regullim, po çfarë, mas dy dita pet, ndes. Kur se sa ke nëllë të sportet ekstreme?
I ka një 7-10 vjet, sporte ekstreme. Abdin. Po që ajo është sporte ekstreme, nëse e të fluturu në aerë. Vesh ti je boba sporte ekstreme edhe je entuziast, dhe në nashta mu këthy me bo paragliding se në shku në bo kur. Këna si ja, si të shkapën tuk, të më thonë, si të shkapën kam pi tuk e ta. E një farë zhabë të jysh, adin e zhabë në aerë, shu të me fillen. Po ta një këthejt si bicikla, abdin. E dhe një farë që të si e sa e mirat, vesh kur gjas një një ato pejtë, Fakti që shku të spitokës pak pi gravitetit dhe pi do. Ja, yeah, nice, nice. Ska, nuk ka tut, përshavë nuk tut, nuk e di pse. Nuk di me ta përshu, por nuk e ki ma atë frikën, dhe ma që ka me ndonë, nice. Në edhe kur të këshush, nuk ka, në rezikëshmëria paraglajdo ma e vuglë në shta pi kitë sporteve. Ma shumë desin në fush futbolit, sa paraglajt. A dhe se të dush mu kanë shumë e. Kam prunë qasë nivellit, siguri që i ki 4-5 fail safe, që në fund ditës të mera, në kam, hajtë pethesh, në kam, abdim, po, shumë ekstreme ose diçka. Do u pak budallaki se çere, nuk kur je të bosh si sporte ekstreme, unë ku bëjsha shumë longboard dhe rrezikojsha jetë për çdo ditë. U kon rrezikimi jetës total. Nëse e shartuosh adek çdo sekond, se drejt ngjet në asfalt e çështosh kësh, atë të prek me dorë, kom pozo dorë za si me plastik të fortë, e që të shaspoj me gishta. Edhe edhe për bote. Edhe motor kam e kom pasë që shpesh, shpesim, po më ka hika e ndjenja. Faktikisht më ka hik pini teshnës. Ta më ka du të po. Qysh? Pi teshnës. Në gjithë kom pas që më vëzit. Një tesh? Po. Po? Me një tesh. Qështu po eke? Ah, fuck. Ka ta vish pak. Ja. Je kon të vëzit motorin? Kom tesha. Psh! Vralalalalalala. Normal. Shit. Jëm nalë. Se po t'ja qish më motorin. Vë që shë. Vë që shë. Vë që shë. Vë që Po ta shi qare. Para me në. Vë që ta se keti me në nadin sonë në zirë. Me e kom frja. Psh! Vralalalalala. Nale. Mu pa drill dhe mu që shtu njerë, me pa ta puthit asfaltin. Që jeni ka të rezikon të apo? Ka të mu kështu. Jenë gjithë neve njerëzve, na shkon diçka nerva. Ose te njerëz tjerë, ose te situata, te sene. Qka të shkon ty diçka sene të vëgle që jenë, po që të shkojnë nerva. Thu, ku që kësem që katron, nuk e bon fort madhe të njerëz tjerë, po të shkon nerva mrejnë. A, zhurma të zakonisht jenë. Jo të zhurma, po për shamot për typ një afarat, ma i kam kështu pik dob, dhe karak. Po, po, ja, fara ta. Asë hanë vetë para, po? Jo, mërë, visë, më pengojnë mini, kështë të dhënë, se zahonesht e ki gojnë si... 3 kg fara i hondi. Si zërim, se dikush janë fara atë mi, dikush e kështë pak matë malë, edhe i bot, bot ehot, krom, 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 më të dhënë. Tani ma, e qëto janë pak... Një, që aki ti nëjë sen, aki ti nëjë sen, që shqit shkatron, dhe sa këzë, ja? Në kërësit, në lak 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 pa, lak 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 pa, lak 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 pa, në ajlo vidi. Spo kom do fora dhe sa këzë, që në bëjtë për mahtë i këshu? I kena këtu. Në fora di që hajë i knatë, në për nësi, hajë. Nuk është e njëta zhurëm kërë e bëndë dikosh ishtë që pëdhu, me ta bëndë dikosh ashtë i qarës për nga në abden. Po e shetë dikon që hutu shumë e E bjerë që aki të lejnë e sen, aki në istivar? Une këto tabelat e bardha, to që bojnë kësi. Ngitë, ngitë? Edhe markeri, kur shkruj, e di që shkruj, veç trupi e. A përshë këto të zhur, ma të audio? Ishpak, o bjerë të markë të flenë me marker. U e di që e për me i kufje, kanë herë. I vënë në kufje të kur shkru më veta? Kanë herë, nuk e që shkru. Ne, moj men qitë njëri 5 vjetë, ka shkru flip charta, komplet një zyre që kena pas më herët. Komplet murët flip charta, të bo kë, si kur mad scientist. U bo si mad scientist, veç pak shtu? No. Une, a di shikom se vojna e gari mu, une pa i qitë pak në flip charta dhe pa i pasenet, pa i shkru, e kom probleme dhe mull më shkru. Oj organizëm. Nëm që se këtë mikrofone. Berja do fara shtë. Shkatëroj njerës atje. Jëtë në fakt nuk unike qatë shumë, se di pëse. Ja, ti e like kur dhe bënë me dëgju se bërë, shta se pasani. Yes, po. A shishore, po une e kom problem për më duket me herë, me herë në lift. Kur i në lift që i ma kalon dikush një herë të ranë, atim se fillim. Gjulli parfuma, des, o zot, kur qesëm në parfum, në kërë se më lenë me hypë. E ko një farë parfimi, si kur ato brejlat e që i Ashtë diqarë, ju në konë dhe përpara, e ke po do parfum, ma që ju në konë do si pishë, pino, zishat, pino, silvestra, diqarëm, diqa se ka post, në dhejt a dhejt, dëmytën veç ato, kitë vejra pisha në veke, kitë breva, kitë sheshe, kitë ka problem me qdo parfum, s'kanë pasë të parfum të veç ato, dikur shka, dikur shka, po po ato, hirës, parfum, edhe kombinim ka njerë, a më nosh me mblu, e po, e qysh ti ki problem, nese, kjo gjeltore ti qanë, Luli, për shembol. Po, po, e kalzë, një lojët në dërëshme të era. E po, e ke po ka një falin shumë. A ka dikur diçka që i pengon me sy, ketën me ere me vetë, dhe dhe thënë me sy.
Kamarieri kur të vjen kanë erë që ka punu gat edhe ma. Ka punu në drëmt natës si ka rosë, ka pos vakë më lau orë dhe në drëmt mëngjesit edhe vjen të edhe ka përcen ka tek shtë të qysi ka nërësjet lëllë ta jep një tur shtë me nërësjet lëllë shpirtim shumë unë e qatë të des qysh për në kove a pet dhe qysh e ma t'i kaloj preknet pandemia na ka pështu për ndryshe për dosene yes. Që na hek ishtu me zgot dure më ka për qove të sërë shklap shklap abdin. E pështoha që to jënë konseni maj mire që e u zbulu ma në pandemi. Dhe të duk në, që është të vesë më të shkryra në balit se... Në fakt, e këmë vrejt që kjo dhe pandemija dhe më thonë terna, në ka reduktu që të sen, për këmë vrejt që një poni dhe më thonë kam fillu me pas human touch, se një poni se kam pas. Ta është ta edhe në... Alloj gabojnë, du të mja që një mjëllë në tonë gabojnë. Mani vla vjem. Se veç kërë është e një teze, këtë të nditën. O, që shka, klak, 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 klak. Në plazh, për në zetë. Po, njës... të qafe, të pështyve, të të loa. Mi paralajmru në ashtë, abdina, ta gjithë përna abditirojnë me sene treja, mi thonë, këta se qëto jena na pak ma përpara se ju. Mani. Nalë në dhurën. Mani se qëto i dimna. Gjithë të kujtuve cicat e para që i kumpo i mkon në plazh, kër i mkon i bukë, i kumpo s'nja 8 vjetë, e di këtë eva pak në tim. Aj. Dhe 8 a 9, që është të dishka, edhe s'na karo, me po gjinin, i mkon me dhonë të më dzenin, qa të zenë, që shën e një mirë. Edhe tu bona kishe po nëtoj me tu prejk nej ka pak në për tuk me dhe kishe po dina me nëtu ja dy plaka du po ma abet shumë sinqeresht po lajbe mdoke të tim konë sërda se di dishka se u përzike një farë thejk se atje aja tu furë dishka që shumë konë të najt njona pe ty në vështë të kanë zirë asë mi e hek zonë në qka e ka është ti qështu une me e që më koqit me dhe njështë Po nuk ishin konë, si ta që unë i kumë imaginu. Po ato okej tjetër nivel, asit të gojve. Nuk ka përgati që konë televizorit, nuk konë të mahalës. Ko traumë. Cica në gojve. E sa është, cica në pa. Cica, jetë pytja tjetër është qka ta thenë, a ko di shka që ta thenë. Kështu, që këtë shka nervë, po di shka që ta thenë, tu a që kësen, është i vëgjë një kusis. Së shumë e veçanë, po mu, ma thenë. Përveç ty në senet të zakonshme që janë thejnë neve na thejnë krejt, diçka ka kina i sen specifike. Me... Aha, veç kështë qa dusha? Diçka, ty që ta thejnë na i sen, qa po divin, qa dhe diçka? Ku shumë senet me që ma thejnë. Në zakonisht e kam me gjithë shka, knasna me pak, unë jam për atyre në që knasna me pak, abden. Se këta që ja ka në do fmive një top, në e se të nditën, të këta, qashtë, qatë të njef. Dere të pështë e kabullë, qitë kabullë, Gjenci knasët me këtë sen, i bën me dashni i knasët, për shta thërë? A i kej pat ato ma din vizatu ato shlibor ato, në dishysh që tasht lak. Po që ta të i kolla të garam, shumë mirë ankon ato me qenisa, në kishtë lanë, se kom për ujt, gara, në të shak knasët, u që një gjemper, të në ditë në kësha bo. Dy marë, dy mramsht. Se kësha eksperimentu, atë dishysh, atë për bëj një gjemper, qysh dorën kamën mi lidhën, qështë e vish, për qështë? A dhe në pjesën tjetër, kështë. Ti në fakt e kohë të vërës ose Kraftman, ke punu sene, po përse që me të dhonë, krabës atë garanë dishka kështë bërë. Ja, nësëm kështë nalë, përgjë. Qa përgjë kë besniku, marë, e që si të kënë upi, më nëshme që njësë qërapat. Po po, garanë që më përqenë gjemë përra. Edhe kam ujtë përshamë që të pjesë me të adhonë ty, besniku u li bëjshë rrutullimin. Skena di të bashkë sot luli lupi qërapa, kështë që shumë mirë nëse... Po jam të lupi po qërapa, të leshta dikush në publikut që i keni nona gjyshët që që njësë, paguim së problem, nuk ka nevoj me asë me qitë lulli, akse sa në vesh një gjyrë që fare do të shka. Pikës, do më thonë, po qëfarë dhe qëka? Probleme që rabat lesht, ata shëbot që gjithë, na hena mësu gjithë me vesh adin në qizme, këpucat, vlaznive, kështë e ka komën matë madhe, mi të rashiku, adin tani, i ke tashtë të zena doj, se i merë gjithë knapa, bëdim. Tu esë njëjtë si vlo, që që ka shku, ati shtremë të ati tu i. Tashtë që shetë, tu i qky me thëj, këtu, plak, adin, të kanë qky që rabat. E di që kërshin matë madhë qëropat e kanë për i thëjve. Po që shë bëna i kënë arru. Une kanë ere kur i dothi qëropat, një e në mujtë asa kur për mbjerë. E di që kur të sho, dy krokodila të dojnë. Shuj se i pas ka bot dy qëropat njëta. Ona? Gje Luli, Luli. Që e tjetërën? E di që për podcast i kumë blikë. Yes, yes. Qëri të kalë zë, ju menoni që une i kom dy qëropat njëta, po kjo është mashtrim. Iluzion. Nuk është që ajo që i pomenoni. Vetja jo mrena këtu. Më rëndësi dyat i kime vija. Më rëndësi me vija. Një vërë zinkroni. Dy qëropat njëta, s'këm qef se qashtë. Ate, dhe më thonë, po të njërët kanë kam për mduke. Që po sot diçka më kanë upë qëropa, këtë për 10, pijama, qëropa... Ka upë fili qëropa, një dit me selotejpë më lojke. Tash ato po inë mullo, një por po inë mullo, të majtë ati inë mullo, ato të tërët, bjatë ati inë mullo dhe kur së në zinën në zvijë. Ma të shpas në po me dy por qëropa.
Më po falesht me dy poshtë. Sigur te. Ta unë jam të lyp çera pak se të lështa. Se pengoj, unë kishim pengu tuaj se dyshit buan. Po bëden nuk. Është lështa gjeni por të naçin. Ja, është po. Sa kon në Havaj, gjëna që punon në Kosovë, luli në Havaj, domethënë kur ka jetu 2 vjet u knaç, se ky nxehtin e don. Ja, çati pa të mthyni pa vot. E çon nxehtin se do. Po çata pas ka problem edhe me era, kështu thotë, ai kështu ta kështu. Yes, çao. Unë knaç ndimër. Nxehtin e kam dëshysh atën. Munim. Po ti me besnikun e keni gjokun e nxehtë, kështu që vlonin vetë, apo më rrash. Po di që ka të bëjë me gjakë. Ja, ka të bëjë se jë ndonjëshi nuk northin, northin shumë vështirë, që edhe besniku edhe ti, unë north, mi thonë njerëzit që northun, e ti ai tretë që fen nuk qesh north. Po north, edhe i nuj. Po është e mirë, është nesme. Gjens, e shorja e preferuar, çto e paskash, e kështu ti bir. Duket e gjeta çatu dikon. E gjeta çatu dikon? Po jam me ta boni disë, nëse kam abden se është më çora. Vesh pak shumë se mira, më shak sponsor, vetëm sa të më çaj. Ja, ja, kështu e bëj Lisa më më e mira, më e thjeshtë që të kënaqësh qiën nënën. Domethënë, sa ne më mis se ta fytyrë, është sikur që ta abden. Merë me veten. Qiën nënën, abden është edhe është e shpeshë. Abden. Blitz. Po. As nuk është që më zhgojën fort, as nuk është që më nën shumë, po çaj. Abden. Ti je ki, si të mohet mes meçet. Tak. Po, tak. As nuk e merr veten çat. Jo, okay. Çelë, çelë telefon. Jam në episod të kam në qiën. Të thon gjë çelë, çelë telefon. Vëllai, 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 A, sani por që i kështë bo nëse ishe zgju si gru. Shamë të qohë është nëjësë më nxesë genciona e kjemnin, edhe nuk jemë o genci, veç kur të shemi vaginetu ka paracit, penisi zgonë, gjinat i ki, gru je, kimet kanë ro, I guess kanë ro dushmi ru, kime, veç kimet kanë me. Isha depilut, definitiv. Vede, qatë kështë se sani por. Drejt. Tu qu, oh, tu më su befasu. Drejt. Pe njeki, të thonë, u qova femë, protokolli është me shku me njerë të bilim. Të ku gru. Të e vrej pi cica që më femë, nësë këtu tani, të heke të këshyri qajmë dhe, vajnë, femë. Për në femë. Sen i por që i kështë bo që i kështë njësë me njerë me lutë, më fa, Po së më di, së më di, aknaqë në femë atë me lume ato, të adolë, si që da. Aknaqë është të. Kur kush si menon periodat? Ja, ja, vire, po ja, ta me ashtaj, mësë mi qitë me një ditën e por, qitë mi mas një muje. Dë më thonë, ka daj, dë më në ta gërdit me një ditën e por, femë. Prejt, lëma një mujtë, kënë është në ta një qitë me. Kënë pak ljuj, të eksperim të ajtë bona, dalja të por, lëmë një. Ki mu bo femë, një, ki ketë që të ndodhë një femë, bile edhe 7 zoni në ditën e por, 8 muje. Të tirë shuk, të biro birë shimë qëta gjina. Kisha ka aldru ketë bajt, kisha aldru, kisha thonë qështë, qëtë për pëlqejka, qëtë. Ta kisha përshu të shihinë. Kisha përshu me, jaj, kisha ka aldru ketë që kjo për pëlqejka, femë, qështë për pëlqejka. Mosë për, ketë kisha aldru. Gjithë mojnë më shëftë, amde, ketë kisha ka aldru. Ketë që kisha qenë me ty, qëtë. Ketë sekretët. Lesë të rajnë, qështë të sështë të vërthet, amde. Të dhe mbirë, që kështë bo disen në parë? Kur se kësha po, kur se ta më thash, më nere kësha kop gjina, kësha këshyra i kom kështu stabile, a kom jetë gjatësi të stabilitetit gjina. A kom me vazhdu me këtu. Ty gang këshin qëllu gjinat e mirë, me preparavën e vetën që këshin qëllu gjatë, asë si se thash. Nëse nuk këshin qëllu pak si përpjet qështu me moja, atë që kësha lanë zdu. Parave qëllu grua si, edhe pak si të shku si të rohë. Qa kështë e bo si femën, ditën e por, të lypë se lëtip, mi qunaj, që më zdalbe me njerës. Je mëskuf shagër. Edhe lepse të zgjat, jo në parë më njëherë. Unë kisha provuar më njëherë me çuda SMS, bëk ke me telefonin. Me një azhur më. Vetë çit në Instagram. Çi bëna ti? U bëna gru. E veç fakt se tash është me pjesën. Çere, gat. Unë ti çe kena gjiru serial, kena bëu çtu komedi etj etj, ti regjisor, unë aktor. Edhe besni këtu janë fara aktorë, bile vende me të rishu ka bëu regji. Edhe tash unë e them një rresht. Fakt, unë e pja caktoj ju du improvizoni. Okay. Nuk ju dhem, dorën e komplet. Reshtin e parë, për shembull, lexon besniku. Peq aty reshtit ti e merr vesh kush është besniku dhe çka o tu kërku prej teje dhe ti më nerr vazhdon në improvizim. Nja 2-3 linja, ti këshyrum ti 3 linja. Dy të reshta e ti këshyrum çush po ju shkon. Hadë nëse ja besnik. Gjet çe besniku e lexon rreshtën e parë, çto e ka, çto e lexon birt edhe tani okay. Prej besnikut pe agjencit improvizimin. Ai negoti, kjo pjesë ka emrin s'ka hiç emën e improvizimi. Hadë e prov. Action. Action bitches.
Më falni zonjë, më duhet ta kthej këtë këmishë se s'po mban. Po se ki provu, hiç. Shiko, e di që te urren këtë, por ne kemi nevojë për të. Veç pak, e të që e dhejtë e një kurs po ma bënë e mirë, në unë në breja qifësha. Po te e kive që të reshtë birë, mas ne është improvizim. Këm ka hinë pjesën e dytë, po jo s'ki faj, ja mirë. Sko faj, sko faj, këmë unë e kom fajtë se kom në reshtë. Dhe që po është një zoj që vjenë më anku, se kom së pëmë rekam, po provoni e rozoj. Pje ke po, që a përshet shumë mirë, hinin tekst, po a më qëtash tjetërën. Hajde, së më dush. Që e pasna, e të marrë që për shkliva? Pasna unë qësën. Improvizat tekst, improvizat tekst. Që e bjë shtoj kje? Hajde. A unë me vazhdu, mase genë si improvizonë, me vazhdu improvizimin. Hajde, ne të njëtë sen. Hajde. Vesh një rrësht bjë dhe të një ma eftik, se më zlizomo. Falë një zojnë, me duhet të akte... Genë si, vesh pak. Hajde. Genë si është të nëzonë në pak shtash njëre, ka hi telefon se i kodë angazhime. Pa u zësht, po që ajo është aja... Ja, ja, e që sa ma punë angazhime. Hajde. Më falë një zoj, më duhet me këthy këtë këmishë se s'pon banë. A me ndru tash menimin e të thëm njëjtë. Po zojën, nuk e ki provu heqë. Qyre, s'pon me interesanti që ka menanë, unë për vete për thëmë së kam banë. Po e pas ke pikë, bre zojtë. Kujnë a ki dhonë këta? Nuk është veqë e kom shti pak ngojë se kisha problem, kisha stres. A pe provonë në njerë, tani ka ndraj. Bravo. Shpejt dërzove. Shpejt dërzove. Gjenë, të zëja ti tash. S'pëm kapësh. S'pë di më të kapë, hajde. Që qito le të zëje, vo zime. Hajde. Ti veç atë rështë të le zëmë, tani... Tash t'ju e të le zëmë? Ja, mu jë të bjerë, ti kime improvizu në më qemi ju këshyrë, sërë në sem aktor zdi. Pe heki, zëjnë, dhe ta bënë qa dush. Hajde. Më vjen keqë, po s'kom porosit vo zime. Nuk po më interesant, ti po dokësh umë t'ki nevoj për dy vo zime. Po s'kom porosit vo zime. A ne, apo dojnë mi provu dy vo zime? A bom bara më bomin sy, se të zime të si kam for për qefi. A ne, më nëshmi e thyt të një herë. Ja, ja, të lëta më puna, s'thej vone, jam, të më thonë, i pavo. Dhe më thonë, në këty nuk pëtën zime? Ja, në sypi du. Në sypi të në? Po, atë fej... A më nëshmu shtriti? Të qësë... Pani, jo menageri restoranit, që ka është problemi këtu? Po dënë mi a qitë votë në syë, o ka problem se po më rrinë komë. Dhe që paka, nuk është të hongër votë e zima? Jo, po më rrinë komë, po dhëtë mi a qitë në syë. Mi a qitë në syë? A më po rrinë komë. Ja, ja, zëtënina nuk i qezëm votë në syë. Së mujna ashtu, që ka nëse dohtë në identimi në syë në tuj i hanë votë e zime, që ashtu që është rejtë? Nuk ka problem, në e plësem të shirë, veç shtriju të ti qezëm në syë. A, po, po, vëlla, nëse shtrije, se na bin, tani na thehen. Po, po, veç, unë nuk mërën, syë në syë me qitë. Që ti të nxjeron e qesë vetë syë. Po pse ti thën sy, nuk e kuptoj pse ky thën sy tash po thotë tenxhera. Nuk, tenxhera është një raport që po përmend. Që to veçë shtinë gjithë. Tenxhera zoti marr nuk e përmend ky. A di çe veçë tenxhera kushton kur të shtina? Gjot, po me çit tenxherët me çit vaj ka investim me vesh për ime, nëse ke nevojë për sy shtinë. A pet më imponu të vot, unë s'kam porosit hiç vot. Azim an sy as hiç. Ti vet po dokësh si. Unë kam lyp peshk. Ti mo ti po lyp peshk me ta çit në sy. Po. Peshk sy. A përdo në peshkë sy? Peshkë me vo. Jo, peshkën këpëdën, nga peshkën pëdën krave, votë në sy. A përdo peshkën me vo? Që jesë për e restaurante. Je, je. A përdo peshkën me vo, am pa vo. Që ta tash... Ka, peshkë me vo. Dhe që në fakt ashtë të kërë më nëjësha se gjithi du do sendviqa tuna me vetë zi në luj. Vashtë të fashtë të bjerë. Ja, ma fëtë e improvizimit. Qysh, veç pak, po dhe po, ama... Veç ato përmdo ka shkon voja zime si ku... Hadi Gec, e i goti, unë e përta bëjt ashtë një. Veç pak, ti po më nën me dollë për shpise vesh ashtu a? Po pse? Po që më që vjerë si të skonel, po ti dy, unë e s'pëti, qka i të mblu me që të tesha? Po që shtu po veshë tash? Je metë shumë... Për mrapa ti je metë shumë. Unë e për mrapa, baba jo të metë për mrapa, ti dush me mbledh me në herë qika ja. Mas pare nuk bën mu vesh si të skane, qka është e? Ama ti në pijama është kom blim bukbe, ku e dhe më thonë qëtove që tos më këmdo, qysh? Qka konë pijama të mija, bolt mira jenë, jem në kutia, jenë me kocka, jem i mblum totalisht, ata ta ku ishi jadin që unë e pritoj me vesh të njerëka. Edhe nuk jam të i qitëri, Gjina që shi ke qitë tis, Hanife! Hanife apeshe, që këshëre, qika jote, që që shupo. Ti dush mu kone lumë të që kam qaqez vrës, ta shë janë pjemi shqip. Pashtë rritë qika ka nevoj medalj, dil qika jem se kemi të nderë. Në fali, apëshe, që ta kanë tonë qika të jem për baba, edhe qika të dojnë baba, bravo. Në nësish medalj për derës ka dritaret. O, dilsh për dere, dilsh për dritare, që që jam ka gjithë. A pe përkroa? Pe përkroa, se qështu tani bjenë sy. Po bjenë sy, bra një, po këshëre maspar nuk ka pre nevoj me që i gjinjet jashtë. Apo merë dhe... Dveti ka, a ti ka marë ty? Po, dhe po, cica, dhe po. Po, këto për vetës blenë.
Tu blejnë për me këshyrë gjinja, me që TikTok, me Instagram. Kreon! Po kam qef e vlad me kalzu pak vetën t'i inteligente, njerës mesh kur t'vitin këshyrën nuk ta shojnë më mendimin. Ata shojnë, më vesht t'i shojnë gjitë edhe mendojnë, tani mendojnë gjera të friqëra. Truni mrena, gjinja t'ja. Këto e kështë të mund truni s'ta shefis. Truni më nuk duke, dhe që vlad. Shumir. Ajë se në epizod e arshën të takon dhe me improvizime. Më keni pik dishka mu me qip, me cica. Ipse, nashta dishka ju mbone vëjli, as dhja unë, për me anë i mashmesha ju. Ja, ti dishka ju unë, sot. Dishka... Për si ka tërë. Për këna bo pa hongër, ju unë tja mashe qore. Ajë në ati që tash live i në kon, në TikTok, në kësi farë gjohë. Në e farë pytja, në e farë sene, në e farë komente, se për më duke Ja, stut na pëqemën. Gugu, hajde këtu te bopse. Edhe i dum, për ndryshë shumë. Për ndryshë pa ta qep pak edhe ka fundi, se të metëm gjinë Dina që bon shumë punë, sa në pak për punën tonë, dhe qka, edhi që e punën në stop, edhi që i aktiv të ankohën e kinë ekip madhe. Po, qa kë, A bateria, po. Po, qa be, që e bateria. Jo, jo, gjinë që ka OG Production edhe bën produksion Gjeron Dors, ma që si fargjona. Po. Nuse ka na gjeç. Nuse ka na gjeç. Syneti. Syneti, edhe syneti tash. Po çfarë tash mbojën syneti, bla, kam lënë. Syneti çka pak malir vi. Nuk po festoj. Jo, valla. Ja, tash. Si jam ashtret, ha? Jo, tamam, puna se tash syneti dish dish. Çu shosh puna e synetit më api prin pecat halo fëmia. Çu shjo. Apo, një et halo po ashtu në tradit. Dish edhe u bë diçka për më mburr më atë unë me ke preva. Ai ka golin. Nëson. Bën kur sane më lehtë për Kër e kom ashtru në djallin të e për me shuk, i kom thonë, hajde, mba me ta bo, me maje me bo turbo, dhe me qysh turbo, është qërë dhe është, keqë është një apo pëshurin më lakë se të e. A bëden, seriosisht, dush, mate, a pëshe, këqërë o mu, prrrr. A bëden që të më pëshur, po. Ti ka ratë me një shpritës kështu. E shko në emërim. A të është e binde. E ke po tema që e ka një farsani që kur të evnon e gjumë që evnon a farë Loken. Silencerin. Tash po dosh me binë në sisana, vëndën se me pare s'pja ojnë forën, ndë që shkanë. O, ti ma këtove, mështine me kesh me këta në kërë për një ditë, kem të pasru di shka, ne, së në të farmeni, ku kem të punu, edhe është njëri kësh marë një trënë edhe me gjesht e majke kështu, dhe që ke ka farë, no, e ke gjesht, dhe se që ka i. O, që pa gjesht, që pa gjesht. Kërëshë, ju ka tret gjesht. Shqik, këshila, jo në shumë strekni me netro, se po të shqik e nona. Ja, ditë këna thitë netro kogja, e këna bo një emision, emisioni ka janë me nuancë, këna gjiru me gjencin, këna knosh, mos arroni kopullate, gjithë mbarë shma atje, më nga gofollo Hapareshu në Facebook, edhe Hapareshu, që shqina në TikTok? Theta Kreativ. TikTok e në Theta? Theta Kreativ, po. Theta Kreativ, edhe këna Theta Training, Theta Kreativ, OG Production, e këna gjencin, Gjenc Berishën, për synetije, për kësi gjona, për emisionet televizive, genci bën dokumentare, është regjisor, qka s'bën? Edhe Salta, vjen. Yllin e di, shumë mirë, yllin di me bë mirë. Stani për në i dasë marrë mja bëjë. Yllin kontra yllin. You got him. Edhe Besnik Leka, sociolog, researcher, edhe hullim tuz, mirë e bo kur në fund për mdukët. Dashboard, dashboard. Qka? Dashboard Niki. Dashboard Niki. Vjëm flip chart, aty mrena ju monë shënim, qa keni diçka, qa keni full në isen, jo bërë një përbledhe, ju menagjën komplet stafin. Kua tabela pytje, vë ra tabela pytje, va? Besniku zdi qa bojmë. Ra tabela pytje. Besniku ka ra me flejt, kjo shaj që na qëtu për pekryna, Besniku, vullnetja të Besniku Ninj, kreator, iniciator. Po nëmë, qatë keni qëtu për moderim, ja ku njësë po moderoj edhe unë në suneti dhe në darsman, krejtë të senet. Falim të erë shumë për cilë në epizodin tjetër, ishte knasi qëtu me ongër mëtë zbashku me shëqri. Good night, have fun, falim deri, bye bye. Hej, knashem, knashem. Ajde, ajde. Ajde. Bravo, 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 bravo,